Në përgjithësi, të gjithë ata që përfaqësojnë sektorin e karburanteve, sa herë kanë ardhur në këtë studio, po dhe në studio të tjera televizive, kanë shpjeguar që nuk është kaq e thjeshtë të llogarisësh bursën me çmimin real. Domethënë, të gjitha kostot e tjera që i din ata që e bëjnë këtë biznes, domethënë janë munduar t'i bëjnë publike. Por le t'i kthemi bordit të transparencës. FMN-ja në një farë mënyrë është jo për bord transparencë, por për të mbështetur shtresat në nevojë nëse çmimet rriten dhe janë të papërballueshme, gjë që ishte edhe qëllimi i qeverisë për të krijuar bordin e transparencës. Kishte mundësi apo ka mundësi qeveria shqiptare mendon Joldi që të mbështesë shtresat në nevojë dhe të mos imponojë çmimet në treg? Absolutisht po. Dhe un vazhdoj të qëndroj idesë time fillestare që qeveria në këtë moment të vështirë të krizës ekonomike nuk duhet të bëjë gjë tjetër veçse të rishikojë pak taksimin. Nuk them të hiqen taksa, sepse do ishte utopi që ne të pranonin një shtet pa taksa, është inekzistent, por ama, nëse ne kthehemi mbrapa në kohë, të marrim 2019-ën që ishte viti më i mirë që nuk kishte probleme ekonomike. 2019-ën qeveria shqiptare u kënaq me atë vlerë taksa që mblodhi. Pra, duke qenë në përqindje me ato çmime që ishin, qeveria shqiptare arriti që të bënte disa investime publike, arriti të menaxhonte dhe brenda asaj kostot e administratës. Po nga ana tjetër sot, përse qeveria shqiptare mos të pranoj për këto 3-4 muaj, 5 muaj, sa tjetë e nevojshme, ta vendosi në vlerë nominale këto taksa që janë në përqindje. Sepse fiton shumë para. Po pikërisht, po fitoria këtyre parave, nga ana tjetër kemi një humbje të përsa i përket konsumit. Sepse këto taksa duke ndonjë në këtë lloj niveli, çmimet vazhdojnë të qëndrojnë të larta, konsumatorët nga ana tjetër përgjigjen duke ulur konsumin. Me ato që më the për FMN-n në përgjithësi, tani po vendosen pak në kontradikt. Domethënë, në qoftë se qeveria nuk ul taksat, dhe i mban ato në këtë nivel dhe mundohet të rregullojë çmimet për të varfrit nëpërmjet bordeve të transparencës, në një farë mënyrë duke çuar para në buxhetin e shtetit, sepse çmimet e rritura edhe me këto taksa që janë në fuqi kanë rritur edhe shifrat e depozituara në buxhet. Si ka mundësi që FMN-ja në këtë pikë është më shumë me shtresat në nevojë se sa me buxhetet që shtohen të qeverisë? Po shiko, FMN-ja nuk prek asnjëherë të ulen taksat. Dhe FMN-ja fakti në pikën e dytë që thoshte, në pikën e dytë që thoshte reagoi në mënyrë të menjëhershme, i referohet edhe një pjesë të taksave që u mbajtën normale që nuk u prekën. Po nga ana tjetër, FMN-ja e pranon, sepse është evidente, nëse dhe FMN-ja do dilte do përgënjeshtron, atëre do dilin të paaft, ekspertët që janë shumë të aft në këndvështrimin tim. Kështu që do kishte një luftë brenda vetes, nëse ekonomia reale është ajo, nuk mund ne të dalim kundër realitetit ekonomik dhe të themi jo, duhen bordet ose mos i zëm shtresat në nevojë. Po vendos një theks shumë të fortë tek mbrojtja sociale, janë disa pika në këtë raport rekomandimesh që vendosin theksin tek mbrojtja sociale. Po sepse atje nuk mban më. Domethënë, qeveria shqiptare vetëm atë shtres nuk po mbron. Qeveria shqiptare në këtë moment vetëm nuk po bën reagime për ekonomi reale, vetëm thjesht po qëndron në disa fasada. Unë e kam thënë, për te taksave, gjëja tjetër që duhet bërë është ekonomia e brendshme. Duhet një fokus shumë i qartë për sa i përket ekonomisë së brendshme. Nuk jam kundër importeve, është e pamundur të bllokojmë importet, por ama në situata të tilla, nëse qeveria shqiptare do të financonte kompanitë brendshme, pra të ekonomisë reale të prodhuese, atëre produktet tona do ishin më konkurruese dhe do ishin më të lira dhe konsumatorët do vazhdonin të marrin një konsum të lartë të këtyre produkteve, që nuk do sillte papunësi, nuk do sillte mbylljeje të gjitha.